I nderuar zoti kryeinspektor, të nderuar pjesëmarrës, të nderuar kolegë, siç e dini, sot jemi këtu për të formalizuar një akt marrëveshje që kemi me kryeinspektorin dhe me të gjithë inspektoriatet e tjerë, por kjo nuk është thjesht një marrëveshje në letër, por është një fryt i bashkëpunimit tonë dhe i shprehjes së vullnetit tonë për luftimin e të gjithë fenomeneve për sa u përket inspektoriateve, që nga ndërtimet pa leje, që nga shërbimet e AKU-së që duhet të ofrohen edhe deri te inspektoriati pyjor apo dhe më tej. Kështu që në këtë vazhdë, bashkëpunimi midis nesh dhe kryeinspektorit dhe gjithë inspektoriateve do jetë në nivel qendror dhe në nivel lokal dhe bashkëpunimi, përkrahja nuk do mungojë në asnjë moment dhe asnjëherë. Gjatë kohës që do jemi në terren, grupet tuaja mbajnë ato aktet administrativ, ne pastaj mund të vazhdojmë dhe me ndjekjen penale të çdo rasti dhe të çdo veprimtarie të kundraligjshme që zhvillohet. Siç e shikoni dhe unë këtu jam me drejtorët kryesorë të drejtorive dhe të departamenteve dhe gjithsecili nga ne do marrë detyrimet përkatëse dhe ligjore për bashkëpunimin e mëtejshëm. Kështu që jam i bindur se zbatimi me përpikmëri i kësaj aktmarrëveshje do sjellë rezultate të prekshme dhe frytdhënëse nga të gjithë. Kjo gjë nuk bëhet vetëm për ne si inspektoriate, por kjo është në ndihmë të të gjithë njerëzve, komunitetit, pasi çdo paligjshmëri duhet ndëshkuar. Ju faleminderit. Të nderuar zoti drejtor i përgjithshëm i Policisë së Shtetit, të nderuar pjesëmarrës, për mua si inspektor i përgjithshëm i Republikës së Shqipërisë është kënaqësi që ndodhem sot këtu bashkë me drejtorin e përgjithshëm të Policisë së Shtetit për të nënshkruar këtë marrëveshje, të cilën e vlerësoj jashtëzakonisht shumë. Ne të dy jemi në drejtim të këtyre institucioneve dhe kemi vullnetin e plotë dhe shumë të vendosur për ta çuar përpara funksionimin në zbatim të ligjit, përmbushur detyrën si inspektor i përgjithshëm unë dhe zoti Hita si drejtor i përgjithshëm i policisë. Drejtori i ceku të gjitha fushat të cilat do duhet që ne të kemi këtë bashkëpunim, por ky është një moment i veçantë sepse ne të gjithë si institucione në Republikën e Shqipërisë jemi përreth, po themi, Kushtetutës së Republikës së Shqipërisë dhe të ligjeve sektoriale dhe të ligjeve të cilat kemi në funksionimin e përditshëm në veprimtarinë tonë. Por ka shumë rëndësi që organet të cilët janë në zbatim të ligjit në Republikën e Shqipërisë të kenë ndërveprim dhe bashkëpunim të ngushtë të përditshëm për në përmbushjen e detyrës sepse qëllimi i vetëm është në zbatim të ligjit dhe në sigurinë dhe në mbrojtjen e qytetarëve. Subjekte të caktuara të cilët shkelin ligjin dhe janë në paligjshmëri të plotë, do duhet që edhe duke filluar nga inspektoratet, por në mbështetjen e fuqishme të Policisë së Shtetit, do duhet që ne të parandalojmë të gjithë elementët keqbërës të cilët tentojnë të sjellin në Shqipëri nëpërmjet importit të tyre ushqime të cilat janë në dëm të të shëndetit të qytetarëve. Sigurisht dhe Inspektorati Qendror i IKMT-së, i cili përsëri është një fushë jashtëzakonisht e gjerë dhe në paligjshmërinë ndërtimet pa leje apo duke patur parasysh edhe ato të mjedisit, ndotja dhe gjithçka tjetër. Jam i bindur që bashkë me drejtorin e përgjithshëm të policisë dhe duke përfshirë dhe të inspektoratet qendrore do bëjmë një punë jashtëzakonisht të mirë. Unë e vlerësoj shumë këtë moment, i cili është një moment jashtëzakonisht i veçantë dhe e siguroj drejtorin e përgjithshëm të policisë, i siguroj të gjithë bashkëpunëtorët tuaj, zoti drejtor i përgjithshëm, që të gjithë bashkëpunëtorët e mi dhe të gjithë inspektoratet qendrore të Republikës së Shqipërisë do kemi një marrëdhënie të ngushtë për të bashkëvepruar dhe sigurisht për të përmbushur çdo nismë ligjore të cilët do kemi përpara për të në veprimtarinë e tyre. Ju faleminderit.